por që më vjen mu qi kjo dit me mqit vjehrra për I shpis e me manal e vladin tem, ja akur menja nuk ma ka marë. Pershendetje. Jam një vajz 28 vjeqare, jetoj në perendim që shumë vite. Që 3 vite e kam takuar të dashurin tim. Ne ende ishim bashk, kur baba I të dashurit ka ndru jetë. Na kishim vendos me jetu bashk, e me I pas prindrit e ti afer. Atëheri kam than burit tem që na duhet me jetu me nanën tane, se nuk bon me lanë vetë. Kurse nana e këtina kur se respektoj ke djalin e vetë. E ka qitë prej shpije parë sy e hiqë. Unë e kam bashkuar prap me nanën e vetë, atëherë ishim të fejuar. Prej se jom hi në shpi të vjerës, ajo të ushti fjalë për mu bashk me qikat e veta. Tu I than gjithçka burit tim për mua. Mas shumë ti kanë fol keqë për mu kur jam kanë 7 zanë. Motrat e tina tu ardh ditë e natë me fmi, e unë nuk mujsha me ba hyzmet si ma heret. E ato tu eshti burit tim gjithçka. Zulumi ja nisi kur lindi djali, duke u përzi ato për gjithçka. Ja me bo qysh, thojnë ato ja hiq. Veq ato me I respektu, kërkon tjetër. Gjithçka tu më than buri mu, e kur as ky as ato nuk kanë një fjalë të keqe prej meje. Unë e kështu I kam duru sa e sa vite. Ja nisi edhe me më maltretu. Tash që e kena një djalë 6 muaj, jena nda që 1 muaj. I kam thanë nuk jetoj kështu me zulum prej teje e nanës tane. I thash respektom si gru. A I tha jo, e ja nisi me thanë tanat zezat për mu. I haroj tonat që I kishim bashk. Unë qiti prej shpije. Tash e kena djalin, e gjithë kur pe merë djalin, a I po I qanë e s'po ju rahatohet. Shpirti po më dhem për djal. Po vuj qdo natë që më ndajtën prej e vladit. Ato krejt I falin 5 vakte. Qysh kam pas shpirt me ma bakta mu, po sidomos djalit. Ato me gjithë burin tim. Gjdo natë më kujtohen fjalët e mia kur I thojsh a burit. Unë po du me jetu me nanën tande. E tash jam shumë pishmon pse I kom thanë ato fjalë. Po unë e kom pas qëllimin e mirë. Ajo mbeti e vetme, thojsha rahatohëm krejt bashkë dhe e kalojna një jetë të mirë e të qetë. Por që më vjen mu qi kjo dit me mqit vjehrra për I shpis e me manal e vladin tem, ja akur menja nuk ma ka marë. Mos u gutni ju qikat e reja. S'po thom mos me jetu me vjehrin, por këqyrne njëher qëfar njerës jon ata, tani vendosni. Ju lutem na I këshill prej juve.